nuk e kishin menduar ndonjëherë se do të kishin një fluks të tillë klientësh. Lokalet në Tiranë janë të tej mbushura me tifozë që festojnë në prag të finales Rom-Feyenoord. Fatlum në një ditë të tillë, përveç lokaleve ndihen edhe stendat e improvizuara, të ngritura vetëm për këtë rast, që fitimin e kanë të garantuar, pasi shesin pa faturë tatimore. Kur keni vendosur që të dilni këtu? Sot apo ditën e djeshme? Ditën e djeshme në mbrëmje. Ka disa stenda, disa pika në gjitha pikat e Tiranës, kështu që jemi disa të shpërndar. Për sa kohë do qëndroni ditën e sotme? Deri pas ndeshjes. Si problem. Çfarë do të shërbeni më së shumti për tifozët? Ujë, bira, sanduiç, këto që janë më të kërkuarat. Një birë 0.5 litër sportdashësit e marrin nga 3 deri në 5 euro, ndërsa në kushtet normale në lokale i gjen deri në 200 lekë. Ndryshe nga sa u munduan të shfrytëzojnë hotelet, bizneset janë treguar më racional me çmimet, duke përfituar nga numri i madh i tifozëve klient. Skem për të fituar më shumë kanë menduar edhe kioskat 24 orëshe me pije e cigare, duke shtuar furnizimet për të përballuar numrin e madh të tifozëve. A kemi bërë tre turne? Po, pijet më shumë se ai vecin. Uj. Mendoj që jemi furnizuar mirë, domethënë. Krejt e kundërta ndodh me bizneset ushqimore, marketet e dyqanet. Kjo zona këtu është e preferuar. Po është e preferuar, po e kam mbledhur ne, këtë ai bashkisë. Nuk ishim ti po çon me policë me bira ne.